qeveritare përballë kryeministrisë, ku siç mund ta shihni edhe prapa krave të mi, është bërë çdo gjë gati për të pritur presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, një takim i cili do të nis vetëm pak minuta më pas në orën 9 pritet që presidenti i Ukrainës të mbrijë dhe do të pritet nga kryeministri shqiptar Edi Rama për të vijuar më pas me një takim kok më kok mes tyre në orën 9. Pas takimit që presidenti Zelensky do të zhvilloj me kreun e qeverisë shqiptare kryeministrin Edi Rama, do të ketë gjithashtu edhe një takim bilateral mes dy delegacioneve, mes delegacionit shqiptar dhe delegacionit Ukrainas, për të vijuar më pas me firmosjen e një marrëveshje Shqipëri-Ukrainë mes tyre, por ende nuk ka detaje sa i takon brendësisë fokusit të kësaj marrëveshje. Në orën 11 është parashikuar që të nisin edhe punimet e samitit të Ukrainës dhe Evropës Juglindore. Organizimi dhe puna e këtij samiti do të mbahet në Pallatin e Kongreseve, aty ku tashmë është bërë çdo gjë gati, do të bëhet pritja zyrtare e delegacioneve ku media do të kenë mundësi të jenë të pranishme për të përcjellë planet, por pse jo ndoshta edhe ndonjë koment apo intervistë sa i takon të pranishmëve liderëve të Evropës Juglindore. Dhe punimet e samitit të duhet theksuar se do të jenë me dyert të mbyllura. Andja ajo që vlen theksohet është fakti se do të jetë e hapur për mediat, vetëm fjala hapse pra e kryeministrit Edi Rama dhe presidentit Volodymyr Zelensky në nisje të punimeve të samitit të Ukrainës, për të vijuar më pas me një foto familjare në orën 13 e për të konkluduar më pas me një konferencë të përbashkët për shtyp mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky. Ajo çka vlen të theksohet, unë do doja të përmendja liderët e Evropës Juglindore, të cilët do të pranishëm në këtë samit, po ashtu edhe zyrtarët e Brukselit. Do të jetë patjetër presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, do të jetë Maja Sandu, presidentja e Moldavisë e pranishme, Serbia do të përfaqësohet nga presidenti i Aleksandr Vučić, po ashtu edhe Kosova do të përfaqësohet nga presidentja Vjosa Osmani, ndryshe nga sa flitej dhe pritej në fakt që në nisjet përgatitjeve të këtij samiti se do të ishte i pranishëm kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Mali i Zi do të përfaqësohet nga presidenti i saj Jakov Milatović, ndërsa Maqedonia e Veriut po ashtu do të prezantohet nga presidenti Stevo Pendarovski. Do të jetë e pranishme gjithashtu në punimet e këtij samiti edhe Borjana Krishto, kryeministrja e Bosnjë e Hercegovinës, Andrej Plenković, kryeministri i Kroacisë. Këta do të jenë le të themi liderët e vendeve të rajonit dhe të Evropës Juglindore, ndërsa sa i takon zyrtarëve të lartë, nga informacionet që kemi deri më tani, do të jetë i pranishëm komisioneri për zgjerim Oliver Varheli gjatë punimeve të këtij samiti. Presidenti Zelensky, veç kryeministrit Rama dhe zhvillimit të samitit, do të ketë takim me një zyrtar tjetër të shtetit shqiptar? Pakën kjo agjendë që ju bëtë me dije nuk e përcaktonte, mund të ketë letimin dalje jashtë kësaj agjendë, apo nuk do të ketë i takim të tillë përveç kryeministrit? Në agendën paraprake është diskutuar edhe për një takim të mundshëm me presidentin e vendit Bajrambegaj dhe po ashtu me kryetaren e parlamentit zonjën Lindita Nikola, por këto takime janë anulluar për shkak të ardhjes së vonë të presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky, i cili ka mbritur ditën e djeshme në orën 23:15 dhe për këtë arsye këto takime të planifikuara në parim u anulluan. Pasi duhet theksuar Andi që fillimisht u diskutua se ardhja presidentit Zelensky do të ishte pas ditën e ditës djeshme dhe orët e vona të mbrëmjes, pra diskutoi ora 17 e pas ditës së djeshme për mbërritjen e tij dhe në rast se do të zbatoj ky skenar, pra në rast se zoti Zelensky do të ishte i pranishëm në pas ditën e djeshme, atëherë do të mund të zhvilloheshin edhe takimet të tjera bilaterale, siç ishte takimi i menduar paraprakisht me presidentin Begaj dhe me kryeparlamentaren Lindita Nikola. Megjithatë, agjenda është e përcaktuar tashmë dhe duket se ky samit i Ukrainës dhe Evropës Juglindore do t'i përmbyll punimet në orën 13:30, atëher kur do të nisë edhe konferenca e përbashkët për shtyp, ku do të bëhen me dje edhe konkluzionet e këtij samiti nga ana e të dy liderëve si bashkëdrejtues të këtij samiti. Rezila,
presidenti Zelensky, po lexoja ka qenë në Arabin Saudite, ditën e djeshme, dhe shande i kam rritur në Shqipërinë, do shta le themi dhe mund të ketë pasur një ndryshim të agendës. Mirë po, presidenti Begaj, për cilin ju tha që ishte mundësia për një takim, ka reaguar në këto mende, nuk din nëse mund të më bësh me dije gjithë, le themi, komunikimin që ka presidenti Republikës, për jo vetëm për samitin e ditës sot me Ukrainën, por edhe takimi, apo samiti ditës së nesërme, me vëndet antare të Balkanit përëndimor për takimi rajonal me bashkimin Europian, besoj është edhe i rëndësishëm. Por, pa u vën në sekret, po besoj e keni gati reagimin e presidentit Begaj për këto dy aktivitete. Po, në fakt, presidenti Bajram Begaj ka reaguar vetëm pak minuta më parë sa i takon këtyre dy ditëve shumë të rëndësishme që do të organizohen këtyre dy samiteve që do të mbahen në Tiranë. Tirana, kryeqyteti i bisedimeve, thot presidenti i vendit Bajram Begaj, Shqipëria mirë pret dy ditë lider të Ballkanit Perëndimor dhe të Evropës Juglindore me vullnetin dhe dëshirën për të kontribuar paqen, bashkëpunimin, zhvillimin e qëndrueshëm në rajon dhe për të konfirmuar mbështetjen e Ukrainës. Dhe në fakt ky samit ka pikërisht në fokus mbështetjen që vendet e Evropës Juglindore dhe vendet e Ballkanit Perëndimor do të ofrojnë ndaj Ukrainës, e cila tashmë ndodhet nën agresionin rus për më shumë se 2 vite, është futur në vitin e 3 të luftës, por duhet thënë se Shqipëria ka patur ka qenë ndër vendet e para që është radhitur në mbështetje të Ukrainës që në ditët e para të nisjes së luftës me një qëndrim tejet të qartë, ashtu siç u radhitën pothuajse shumica e vendeve perëndimore në mbështetje të Ukrainës, dhe jo një mbështetje vetëm politike përmes mesazheve të përcjella apo takimeve të ndërsjellta, por ndihmën e saj, kontributin e saj ndonse të vogël në raport me atë se çfarë i duhet Ukrainës. Në fakt Shqipëria ka dhënë edhe në konferencën e donatorve, e cila është mbajtur në maj të 2022-shit, në 5 maj, ku kryeministri Edi Rama deklaroi se do të dhurohen në ndihmë të Ukrainës 1 milion euro, dhe po ashtu edhe ndihmë ushtarake ndaj në ndihmë të Ukrainës për të përballuar agresionin luftë pas thirrjeve të shpeshta të përsëritura të presidentit Zelensky ndaj botës perëndimore, se nevojitej mbështetja e tyre dhe kryesisht municione dhe pajisje ushtarake për të përballuar sulmin. Ditën e nesërme do të vazhdoj, le të themi, një tjetër samit, është samiti i vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku do të jenë të 6 liderët e rajonit. Kosova, siç e thash, do të përfaqësohet nga presidentja Vjosa Osmani, ndërsa Serbia nga presidenti Aleksandar Vučić. Vlen të theksohet fakti se do të diskutohet në samitin e ditës së nesërme sa i takon planit të rritjes ekonomike të bërë me dije nga kryetarja e Komisionit Evropian presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Megjithatë, ka patur informacionet e para kanë qenë se do të ishte pranishme edhe presidentja e Komisionit Evropian në këtë samit në ditën e dytë, pra ditën e nesërme, ku do të mbledhen liderët e vendeve të rajonit, megjithatë deri më tani nuk ka në agendën e komisioneres asnjë takim apo ardhje të paracaktuar për në kryeqytetin shqiptar. Diçka do t'ju pyes, rolin mbështetjes Shqipërisë ka qenë e pakufishme për Ukrainën, e përmendi dhe ministri Dimitri Kuleba në komunikimin me Iglin Asani, pra ministri jashtëm i Ukrainës, megjithatë në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve Bashkuara, kryeministri Rama ka qenë në Kiev ku ka takuar Zelenskin. A është një pjesë zhvillimi i këtij samiti sot në Shqipëri? Në një farë mënyrë si pritet edhe nga vetë, le të themi, qeveritarët, ministrat, organizatorët. Çfarë ndikimi do të ketë qoftë edhe për Shqipërinë? Nuk di në arenën ndërkombëtare apo... Po mund të lexohet anti si një shenjë mirënjohje për mbështetjen që Shqipëria i ka dhënë gjatë këtyre dy viteve Ukrainës, brenda të gjitha mundësive, le të themi, diplomatike qeveritare që ka patur. Për këtë arsye është duke mbajtur ky samit në
në Tiranë ditën e sotme. Megjithatë, edhe vetë kryeministri Edi Rama ka reaguar vetëm pak minuta më parë duke bërë me dije nisjen e punimeve të këtij samiti dhe të kësaj dite të rëndësishme, duke shkruar se me Krenarin për Shqipërinë që sot mirëpret samitin e Evropës Juglindore, liderin e rezistencës heroike ka cilësuar ai presidentin Volodymyr Zelensky në një takim solidariteti dhe angazhimi të mëtejshëm të demokracive tona kundër agresionit rus. Ky është fokusi dhe thelbi i këtij takimi, i një solidariteti dhe angazhimi akoma edhe më të vazhdueshëm mes dy vendeve tona, mes Shqipërisë dhe Ukrainës, ndonëse duhet theksuar se marrëdhëniet edhe më herët mes dy vendeve kanë qenë shumë të mira. Në 12 janar të vitit të kaluar është njoftuar nga ana e ish ministres së jashtme Olta Gjaçka, aso kohë ministre në detyrë, se do të punoj për hapjen e një ambasadës shqiptare në Kiev, fakt të cilin e përmendi ditën e sotme edhe ministri jashtë në Mili Asani, i cili tha se po punohet dhe shpreson që ambasada shqiptare në Kiev të hapet së shpejti. Ky është një tregues tjetër andi i marrëdhënieve të mira dhe i vullnetit të dyja palëve për të forcuar akoma më tej bashkëpunimin mes dy vendeve dhe për të qenë në ndihmë të Ukrainës në këtë periudhë, në këto vite të vështira që po kalon. Zila, falenderit për momentin, të kemi tjera kontakte dhe të pimi së bashkë në transmitim drejt për drejt gjedi sotme për samitin Ukrainë Europa Juglindore. Falenderit për momentin, shumë shkurtimisht pak reklama.